Përmes një fjalimi të transmetuar me televizion, presidenti Kenyatta tha se të gjithë terroristët e sulmit të së martës ishin eliminuar. Departamenti Amerikan I Shtetit tha se në mesin e të vrarve ishte edhe një Amerikan. Mes viktimave ishte edhe një shtetas britanik. We have confirmation that 14 innocent lives. Kemi konfirmimin se 14 jetë të pafajshme njerëzish kanë humbur në sulmin e terroristëve vdekjeprurës. Të tjerë janë plagosur. Sot I gjithë vendi mban zi. Zemra ime dhe të gjithë kenianëve është me burrat dhe gratë e pafajshme, viktima të dhunës së pakuptimit. Tha presidenti I Kenyas. Goes out to the innocent men and women violated by senseless violence. Forcat keniane të sigurisë shpëtuan qindra civil që u ndodhën në vendin e sulmit, në kompleksin Dusit D2. Njerëzit janë duke kërkuar qeverisë që të forcojë sigurinë, pasi personat e armatosur mundën të hynë në hotelin dhe kompleksin e zyrave në Nairobi. We are blaming our internal security staff. Ne fajsojmë të gjithë ekipin ton të brendshëm të sigurisë. Si mundën të hynë këta njerëz në vendin ton kur ka të gjithë ata persona të sigurisë? Sulmi tek kompleksi filloi në mesditën e së martës me një shpërthim jashtë një banke dhe një sulm vetvrasës me bombë në hollin e hotelit. Just when I reached the ground floor, kur zbrita në katin përdes, pash një grua që po e vrisnin dhe atëherë ngjita shkallët për në katin e parë. Atje dikush mbylli me çelë zyrën, duke më lënë jashtë pasi nuk punoi atje. Pastaj të gjithë u futën nëpër banjo, ndoshta 7 njerëz në një banjo. Tregon kjo dëshmitare. 7 people in the same washroom. Edhe disa orë pasi ministri I Brendshëm I Kenyas tha se situata ishte nën kontroll, ende mund të dëgjoheshin të shtëna me armë. Nuk është e qartë se kush ishte objekti sulmit. Grupi militant islamik Al-Shabab ka organizuar më parë disa sulme në Kenya, përfshirë ato të shtatorit të 2013-s në qendrën tregtare Westgate të Nairobi, ku u vranë 67 persona.